Jemi rikthyer, do të shkojmë në Angli, ku do të lidhemi atje me Dua dhe Lukasin. Në fakt janë nën e birë, edhe por nuk janë bërë ata pikërisht viral në rrjetet sociale, është bërë Lukasi me gjyshen e tij që ndodh të jetë vjera në fakt e Duas. Në fakt ish vjera e Duas, edhe një marrëdhënie shumë e bukur, në fakt që kanë gjyshe dhe nip me njëri tjetrin, cilët e shpërndajnë edhe në rrjetet sociale. Gjyshja ka vendosur që të lërë Shqipërinë dhe të shpërngulet tek ata, tek shtëpia e tyre për ta ndihmuar, ndonse djali është divorcuar, por për e gjitha kjo për nipin e vet, pra sepse nipi është i diagnostikuar me spektrin autik dhe ka nevoja të veçanta, kështu që gjyshja ka vendosur që të sakrifikojë nga vetja e saj për të shkuar dhe për ta ndihmuar. Tani kemi videon se shumë shumë e bukur. Jo të shkurtë, po, dhe shpërmi një herë të gua. Okej, okay, rikthehemi në studio sa të dhe kemi një lidhje me marrëdhënie e bukur. Dua mirëmëngjes, Dua dhe Lukas, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Hi mama. Hi Lukas. Good morning Lukas. Good morning. Good morning. Good morning. Si jeni ju? Mirë, faleminderit. Si jeni? Mirë, ja, ne kemi mirë, edhe ne shumë të lumtur që po ju shohim të dyve. Gjithashtu edhe ne. Si ka nisur ky mëngjes për ju? Dua di që keni shkuar në qendrën e terapisë ku djali merr trajtimin e nevojshëm përditshëm apo jo? Po, ku jemi? Vjen ose pranë pas do të po qesë që e pak kusens, po pak më të pripes dhe të do të a, o. Ndërko, ashtu si që tha edhe Romina, Dua, ajo që ka bërë pa tjetër shumë përshtypje edhe në rrjetet sociale, edhe që është komentuar dhe ti me Gjeni të Ploti ke publikuar edhe videot, është një duartërkitje shumë e madhe për marrëdhënien tuaj që keni ndërtuar. Ti me ishë vjerën dhe kjo në të mirë të djalit të ndë dhe të nipit të saj pa tjetër. Si keni arritur që të ndërtoni këtë marrëdhënie për të gjendur pranë Lukasit dhe për të ndihmuar atë në zhvillimin e tij? Nënës unë i themi është një nën heroin, ajo mundohet për çdo gjë për Lukasin. Dhe më thënë që nga fillimi dhe deri tani, ndoshta jo si çdo nënët e tjera, ajo ka pranuar Lukasin që në fillim dhe ka thënë duhet të qëndrosh fort dhe duhet t'ja dalin për djalin. Ajo e do të mërë shumë, ka qenë aty që në lindje, madje Lukasi ka edhe 9 muaj që është në Shqipëri dhe nëna e çon nga terapia. Në janë shumë të lidhë me njëri tjetrin. Pra ti... Në zonë po me mua, që më një fund javë, kur e shë për sëri nënën e qanë ose gëzohet që po e shohë për sëri. Ne dhe mundohemi për më të mirë në Lukasi, për më thënë shdo që është jetë ashtë e gjatë, kështu që mundohemi të dyja të bashkëpunojmë për Lukasi. Po. Pra ti jetë më i mirë. Dua ti thej që e ke lënë djalin që të vinë në Shqipëri edhe për 9 muaj pa prezencën tënde, pra të ri vetëm me gjyshen. Wow, sa shumë bestim. Unë asajt i besoj komplet, Lukas. Në është sikur tjetë në duart e mija. Lukas i ikte, dhe më thënë, qonim në një shkollë private, që ishte për autizm, nuk ishim të nëqur. E kemi heshur nga shkolla, e kemi quar në Shqipëri, dhe sa të gjenim një shkollë tjetër këtu në Angli. Po. Edhe e mbante të nëna, në 9 muaj. Sa e ka ndihmuar dashuria e gjyshes, Lukasin, të përmirësohet? Unë jam rritur vetë me dy gjyshe, dhe disë të qfarë është dashuria e gjysheve. Lukasi është një fëmijë me plot dashuri prej atyre. Po, sa e ka ndihmuar kjo gjë gjatë përditshmërisë së tij dhe mbi të gjitha, a është ai personi që është Lukasi pra që e kërkon gjatë gjithë kohës nënën? Po, gjatë gjithë kohës. Tani na kanë mësuar edhe fjalë që thot nana, gjyshi, thot gjysti, sa nuk mësore i thot fjalët, por që ja është shumë i lidhur me to. Ndërkohë Dua, si ka qenë ky rrugtim për ty që nga momenti i zbulimit të diagnozës së djalit, patjetër që moment shumë i vështirë për të gjithë prindrit, sidomos pjesa e pranimit, si ka qenë ajo periudhë për ty? Ka qenë një histori shumë e gjatë me Lukasin. Unë kam qenë një nën shumë ere, kam qenë tjeshtë 21 vjeqë, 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 21 v
Edhe gjithmonë e kisha një ndjesi që nuk kishte një kishte diçka që nuk shkonte. Por ka ndodhur edhe në një sit në një kohë kur babi Lukas i ka pasur një aksident shumë të rëndë dhe ka ndodhur të dyja në një kohë shumë të vështirë në jetën tonë, në themi. Por kemi pasur përkrahje jashtëzakonisht të prindërve të babit Lukasit. Dhe ja kemi dalur. Dhe mundohemi që t'ja dalim çdo ditë, sepse nuk është e lehtë të kesh një fëmijë autistik, me çfarë që ne vendosemi në një vend ku ka mundësia dhe kemi kemi gjetur një klinikë që na ndihmon jashtëzakonisht shumë. Po, pra janë edhe shqiptarë. Edhe mundohemi. Prandaj sa është dua. Prandaj thashim me të vërtetë jeni për duar trukitur, sepse ne ditët e sotme kemi pasur edhe raste në emision, dëgjojmë për marrëdhënie të prishura dhe që nuk flasin partnerët me njëri tjetrin edhe pse kanë fëmijë bashkë. Jo më të mbash një marrëdhënie të shëndetshme me familjarët e ish partnerit, me ish vjerën tënde. Ti flasësh këto fjalë, thua se ajo meriton gjithçka dhe është nënë përkryer. Unë nuk di, nuk ka fjalë për ta përshkruar meritën që ti ke në gjithë ndërtimin në marrëdhënie, se e kam të padiskutueshme që është e gjitha merite jotja. Është, të më thënë, katë veta. Nuk diskutohet që ne të ishim 14 vjetë bashkë, po thuajse. Por, për hatrit të fëmijës, duhet i lëmë çdo gjë gjë me njëanë ta bëjmë të funksionojë që ai të heci përpara. Më thënë, këtë harrojmë, kur një çift ndahen, harrojmë domethënë që fëmia është krye kryesore dhe duhet i harrojmë ego, duhet i harrojmë çdo gjë që ka kaluar, edhe fokusohemi tek jeta e djalit. Dhe nana është një pjesë shumë e madhe të Lukasit. Sa të emocionon kjo gjë se e shikoj në sytë e tu? Është nuk të letë. Të mos të këni të kesh një fëmi me nësim me autik. Në spektrin autik. Është autik nuk është të letë, por kjo është jeta dhe duhet i përballemi jetës. Si është përditshmëria? Si është përditshmëria jote, Dua, duke pasur parasysh këto sfide që ti ke në jetën tënde? Për momentin, do të më falësh. Po, patjetër. Tërësisht e kuptuesh. Po, s'ka gjë më të bukur në fakt sa të shikosh që kanë krijuar këtë lloj marrëdhënie. Për momentin, Lukas i shpenzon disa ditë me mua, disa ditë me nënën. Bashkëpunojmë me një tjetrin që gjejmë, dhe më thënë për shambull, në më gjithë në qohem e që djallë në shkollë, nëna vjen, e si me tren, e marrë nga shkolla, e si në terapi, nëna gjithashtu vjen me mua. Si është përshtatur nëna, se e kam parasysh këtë pjesën e nënave shqiptare, ku shkojnë një shtetit, vështirësia e tyre për gjuhën, për të lëvizur, sa të vështire ka nëna që të lëviz vetëm në Prangli? Jo, nëna, i ditë temat e Londrës tani, dhe më thënë, që të tjetë në Shqipëri. I një për trenit vetë, zbret, i shkruan me një letër dhe i thonë të njërësve që shkose. Bravo! Më është më vërtet një heroi që unë nuk kam se që farë të emë. Më ndohet për djali. Wow! Por që është shumë zonja. Një për në avionit, vjen nga Shqipëria në Angli me gjithë djalin. Zakonisht djalin banë një të shka rrëth kokës që i japin prioritet edhe i thot njërzve që shiko my son, son, që djalin dhe të përlinit të shkë për para. Po, informacione që asaj i duhet i japin tek të tjeret për të pasur edhe akses, por edhe për të patur rrugtimin të thjesht. Na ke emocionuar me gjithë këtë histori, me këtë situatë, me marrëdhënien tuaj, të një gjyshe 65 vjetës që kujdeset për nipin, si kur ajo të ishte 20 vjetës dhe me atë super energjie dhe përkushtim që ka. Bravo dhe falemderi që nga datë të mesaj ditën e sotme. Dua shumë për qafime. Shumë falemderi. Lukas, kemi say goodbye? Për qafime dhe për Lukasin. Lukas. Let's say goodbye. Nuk ka probleme, lëmë në hapësirën e ti, totalisht i kuptuar. Për qafim, ti jeni mirë. Gjithë të mirat, të përshafojmë. Falim të gjithë. Pafshim, sa e mirë, wow. Shumë e veçantë, shumë e veçantë. Oke, ikim në publicitet dhe këthejmë pas pak.